Nëse kërkon në internet për gjetur rrënjë televizjes imaginare civile në Shqipëri në 10 vitet e fundit, do gjesh pa shumë mund një listë gjatë deklaratash solemne, përcënimesh emotive, paralajmërimesh dhe lajmërimesh gjithfarësh me data eksakte për fillimin e mosbindjes civile. Nga ajo që gjen, duket sikur jetojmë në gjendje të vazhduar tensioni dhe konflikti të krijuar nga mosbindja civile e shqiptarëve kundër shtetit të tyre. Një tokë fjalësh që rri rregullisht varur mbi debatin politik shqiptar dhe që sa vjen e bëhet më qesharak, më papesh dhe më hipokrit, aqherë sa mosbindja rezulton një furtunë në gotën e ujit. Mbrëmjen e SNS u konsumua fabula e radhës me mosbindjen civile. Disa qindra njerëz, militantë të opozitës, bllokuan udhtimin normal me makina të disa dhjetra mijëra njerëzve të tjerë, shqiptar të thjeshtë që shkonin në punë të tyre. Në krye të bllokuesve prinin deputetë të opozitës, rrethuar me policë dhe përfaqësues mediash. Këto dy kategoritë fundit i bënin protestat modeste të dukeshin pak më të mëdha se ç'ishin në të vërtetë. Në 3 orë bllokim paqësor të rrugëve, as mijërat e udhëtarëve të bllokuar nuk u bashkuan me qindrat e protestuesve, as këta të fundit nuk thyen dhe dogjën. Gjithçka u mbyll paqësisht, siç nisi. Kur deputetët lëvizën makinat nga rruga, në rrugë u kthye normaliteti. Le t'ia vëmë emrin që ka kësaj që po ndodh rrugëve të Shqipërisë. Është një protest politike, e thirrur nga një parti politike, e përkrahur nga militant politike partiak dhe me kërkesa gjithashtu politike. Mosbindja civile s'ka asnjë lidhje me këtë që pam, sepse së pari një lëvizje e tillë sfiduese duhet të ketë civil në masë që të quhet e tillë. Fjala vjen, me që flasim për rrugë dhe rreth rrotullime, të duhej që mira shofer në autostradën Tiranë-Durrës apo Elbasan dhe Milot të fiknin makinat ose të refuzonin kur të shkonin në shtëpitë e tyre, pagesën e faturave të dritave e ujit, apo edhe të bllokonin spontanisht lagjet dhe qytetet ku banojnë. Në vend të kësaj, shohim djegje karrigesh në parlament, shkatrim tabelash dhe reklamash në rrugët e Tiranës, apo hedhje molotovi mbi selinë e partisë kundërshtare nga pak qindra vet, të tjerët, qindra mijë, që shohin e dëgjojnë, vijojnë jetët e tyre. Në asnjë nga parimet që vënë në lëvizje mosbindjen civile, nuk parashihet që protesta të filloj dhe të mbaroj brenda mureve të një godine, u vendit, apo në konturet e një rruge ose bulevardi. Mungesa e masivitetit është faktori kyç që skualifikon pretendime 10 vjeçare të Sali Berishës dhe Elul Zimbashës për një lëvizje të tillë popullore në Shqipëri. Në të kundërt, shqiptarët vijojnë të paguajnë taksat e larta, faturat e kripura dhe të respektojnë ai sa munden dhe duan ligjet e këtij shteti. Nëse ka evazion fiskal, e kjo është mëse e vërtet, ai natyrisht që nuk e ka zana fillën tek rrugica e Lirisë apo tek kërcënimet e Gazbardhit. Ka një mirë arsye për të protestuar sot në këtë vend. Jetojmë në një shtet të varfër, të paorganizuar dhe të korruptuar. Jetojmë në një demokraci të dobët ku ligji është ende opsion, jo detyrim. Ata pak pensionistë që sfidojnë moshën dhe dalin e protestojnë tek kryeministria për pensionet e tyre të ulta, janë shumë të besueshëm se sa parada e makinave të shtrenjta të deputetëve opozitar që bllokon qarkullimin në pranitë të pak militantëve që kanë shumë pak lidhje me mosbindjen e vërtet civile dhe që pretendojnë qeverinë teknike, por nuk ja dalin dot as kordonit të policëve anash rrugës, do krahini, thonë në Shkodër. Abuzimi me tokë fjalëshin mosbindje civile, datojnë që nga koha e Elul Zimbashës në krye të opozitës, ka qenë një nocion me cilin krerët e opozitës ka luajtur në dekadën e fundit më së pari me atë pjesë të popullit që i voton dhe që u shkon pas. E jani se do të shihni ç'do të ndodh. O burra me autobuze e furgona drejt ditës së Kiametit, qoftë në Tiranë, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, apo edhe në vend banimet në përhartën laramane të rrugëve të Shqipërisë. Për një dekadë PD ka krijuar një imazh dhe një pritshmëri false dhe të paprovuar në realitet, tek elektorati i saj besnik, në fuqisë së saj për të kolapsuar Shqipërinë në emër të agjendës së saj politike. Në fakt, siç u pa dhe të hënë në mbrëmje, ka provuar pafuqinë për të sfiduar mazhorancën, ke u prishur pas ditën vetëm shqiptarëve të thjeshtë që utonin në akset kryesore të vendit. Të kërcënosh pa pasur fuqi të arrish atë që ke si objektiv, është bumerangu më i panevojshëm dhe më i dëmshëm që mund t'i bësh vetes. Mosbindja e pretenduar civile është një akt i tillë vetvrasës për opozitën dhe planet e saj në prag të zgjedhjeve.